Ju përshëndes të gjithëve nga ekrani Abu të News, unë jam Kasandra Palje, mi së bashku me edicionin e mesditës për të gjitha zhvillimet kryesore të deritanishme. Kryeministri Edi Rama po zhvillon sot një vizit në Kosovë me rastin e 25 vjetorit të ndërhyrjes së NATO-s dhe çlirimit të vendit. Në nisje, Kryeministri Edi Rama zhvilloi një takim me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani, në të cilin u shoqërua edhe nga ish kryeministri italian Massimo D'Alema. Më pas, Kryeministri Rama po merr pjesë në konferencën ndërkombëtare Rugova dhe Perëndimi, që mbahet në nderim të trashëgimisë politike të presidentit Ibrahim Rugova si edhe të vendeve aleate, të cilat patën një rol thelbësor gjatë viteve të luftës në Kosovë. Një prej të ftuarve, i njohur për kontributin e tij politik në periudhën e luftës, është edhe ish kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar Tony Blair. Në vijim të agjendës, kryeministri Edi Rama nuk do të ketë takim me Albin Kurtin, por do të mikpritet nga kryetari i komunës së Prishtinës përparim Rama, ku në një ceremoni të posaçme do nderohet me çelësin e qytetit. Kreu i qeverisë shqiptare do të marrë pjesë edhe në çeljen e ekspozitës së veçantë Reporting House, e cila do të shfaqë historinë e luftës përgjatë viteve 1998-1999 dhe ndikimin e saj në dekadat që pasuan. 10 qershori i vitit 1999 shënon fundin e luftës në Kosovë dhe tërheqjen e trupave serbe pas 78 ditëve bombardimesh ajrore të NATO-s. Ndërkohë ne do të shkojmë live me konferencën ndërkombëtare Rugova dhe Perëndimi që po mbahet në këtë moment në Kosovë. Shkojmë live me fjalën e të pranishmëve aty. Me Bafka Doh dhe isha si marës shëllime dhe isha një oficer shumë i ri, isha atë në dhe kisha marë gjitha ta zyrtarët e lartë, isha duke marë shënime dhe pasta e pata shkruar edhe kablon, kablogramme në Departamentet Shtetit të cilë mund të kërkoni dhe o të ashtë edhe për mes ligjit për liri të informacionet. Dhe ai pata rastin që ai të majë ka një gurë të qmu, e sepse edhe ishte e famshme ajo, por shumë prej kolegëve të mi nuk e ka marrë këtë. Dëshiroja diçka që ishte imja, që ishte e ti dhe që ma kështë e dhana, e sepse me të vërtet e respektoja atë që po bënte dhe si po e bënte dhe për kushtimin e ti në mënyrë për shumë pragmatike dhe shumë të ndërtipuar të asë që herën në tjetër kur pa ta takuar në Rambuje, gjatë procesit të Rambuje, kur të gjithë isha një e prap diplomati i ri, po me rea shënime dhe ja tregova Skender Husanit për këthysit dhe këshiltarit të ti që do të dëshiroja të merja një gurë. Dhe prezidenti Rugova mu afrua, sepse tashmë veç e dite, kush isha, Jeff, nuk e dija që të shiroj e qka shumë, sepse në valigjën e tina kishte një koleksion të gurve, sepse si që dinin nga një herë, a i uton të me dhe merë të gurme veta, dhe kështu ma da një gurë. Pra, nëse dhe zyrën time në ambasadën amerikane, kam një gurë të vogën, a i nuk ishte gjitha ta, por në tavolinën time, ku takohem në tryezën, ku takohem me shumë njerës, është një kristalli vogël të cilin ma ka dhënë prezidenti Rugova. I'm just sharing this because po I want to vetëm sepse I represent a generation of young diplomats who watched our seniors diplomatë të ri që i kemi parë zyrtarët më të lartë duke u marrë me këtë çështje dhe kemi marrë mësime nga të tjerët nga Madeleine Albright, Bob Geldof edhe po ashtu Dick Holbrooku e të tjerët, por nganjëherë edhe kemi mësuar nga njerëzit si për shembull Ibrahim Rugova se si të marrim një qëndrim të paremor, të sfidues dhe të gjejmë zgjidhjes pragmatike sfiduese dhe si të sfidojmë. Më kujtohet not apprehension or trepidation, but concern. Jo, frika, por shqetësime të prezidentin Clinton, dhe se si prezidenti Rugova thjesht ishte vazhdimisht parimor dhe udheqës pragmatik, dhe ishte mjaft mbreslënse. E di se ka shumë njërës... Opozita dhe rithemelimi vjojnë me protesta daktet e dhunës për para bashkisë Tiranës, ka sërish incidente, nuk e di do kam një komunikim të drejt për drejt, kolegu Ervin Leka për të në raportuar se qëfar po ndodha ty?
Ervind, përshëndes. Përshëndetje, ka thënë. Çfarë po ndodh tek në fakt, si po, okay, të dëgjoj. Siç e shikoni nga këto pamje, pra është disa ta tentativë nga ana e mbështetësve të ri themelimit dhe të Partisë së Lirisë për t'i vënë edhe flakën një grumbulli goma ashtu si në protestat e mëpashme, siç ndodhi tek Kuvendi, por edhe në protestat e mëpashme tek përballë bashkisë, pra kanë tentuar që t'i vënë flakën gomave, por si duket policia është më e organizuar në këtë radhë për shkak se vetëm pak metra larg turrës së gomave ku është tentuar që të digjen, ndodhen edhe forca zjarrfikse me disa mjete pra për fikjen e zjarrit, ku nuk është lejuar për asnjë moment pra që të digjen gomat, pasi sapo i është vënë flaka, ato janë fikur nga anë e zjarrfikseve me shkum, por edhe me ujë hedhës që janë vetëm pak metra të vendosur. Siç e shikoni nga këto pamje, vijojnë tentativat e hedhjes së disa kapsolleve në mënyrë që të vihet zjarri gomave, të cilat më herët janë spërkatur me lëndë djegëse me benzin, por me gjitha të deri në këtë momente, opozita si duket nuk ka pasur sukses në djegjen e gomave dhe në skenarin e djegjes së gomave, për shkak se policia e organizuar tashmë në mbështetje të tyre ka ardhur edhe shërbimi i zjarrfikses dhe po bën të mundur fikjen e zjarrit. Në mënyrë që të kundështojnë forcat e rendit, siç e shikoni nga këto pamje, pra protestuesit e ri themelimit dhe të opozitës dhe të Partisë së Lirisë kanë hequr parmakët mbrojtës, pra zgarat metalike me anë të një litari, në mënyrë që të zhvendosin efektivët e policisë, por megjithatë, sa të fundit, duke krijuar edhe një perimetër sigurie, kanë bërë, siç e shikoni nga këto pamje, hedhjen e ujit të vazhdueshëm dhe kanë bërë të pamundur djegjen e grumbullit të gomave që janë sjellë që në fillim të protestës nga ana e mbështetësve të ri themelimit dhe të Partisë së Lirisë. Ndërkohë, ku konsistojnë të gjitha masat që ka marrë policia për të shmangur incidentet? Në fakt janë forcat e ndërhyjes së shpejtë, të cilët janë të pajisur me mjetet mbrojtëse, skafandat, por edhe pajisje të tjera mbrojtëse në mënyrë që të mos lejojnë protestuesit për t'u afruar në perimetrin e sigurisë tek dera kryesore, pra hyrja kryesore e bashkisë, ndërsa në rrjeshtin tjetër janë forcat e rendit, siç një ndryshe, të cilët nuk janë të pajisur, por në ballin e kësaj proteste janë sigurisht forcat e ndërhyjes së shpejtë, pasi ata janë edhe të pajisur me mjete të tjera me fikse zjarri, por edhe forcat zjarrfikse tashmë janë pozicionuar vetëm pak metra pas krave të tyre dhe sapo tentohet që të vindoset edhe zjarri këtyre gomave, siç shikoni nga këto pamje, ata ndërhyjnë duke shuar edhe fikset e zjarrit. Në disa momente në fakt pat disa tensione për shkak se janë hedhur sende të forta në drejtim të efektiveve të policisë në mënyrë që t'i pengojnë për të shuar zjarrin. Për këtë të fundit, duke krijuar pra edhe kordonin e sigurisë, kanë mundur që në distancë, pra duke hedhur edhe një sasi të konsiderueshme ujë, të bëjnë të mundur fikjen e gomave. Tashmë është një protestues në fakt i cili është i maskuar, ka një mask në pjesën e fytyrës, por edhe një kapel që po bën zhvendosjen e gomave pak më tutje dhe si duket do të ritentohet edhe vendosja e zjarrit nga ana e tij, pasi siç duket nga këto pamje është ai person kryesor pra që po tenton edhe djegjen e gomave dhe në mënyrë që të mos identifikohet si duket ka përdorur një mask në fytyrën e tij që të mos ketë edhe identifikimin nga ana e policisë. Ervin, pritet që të ketë shoqërime nga ana e policisë pas përfundimit të kësaj proteste? Sigurisht, asusin e protestat e më pashme për të gjithë personat që janë përfshirë në akte dhune apo në veprimtari të tjera, pra në kundërshtimin e punonjësve të policisë apo të dhunës ndaj policisë ku kanë hedhur edhe sende të forta, kemi pasur procedime deri në arrestime të këtyre personave. Edhe ditën e sotme pritet që të kemi shoqërime të këtyre personave që më sa duket po kundërshtojnë punonjësve të policisë. Ervin, në këtë moment e shohim që janë rindezur gomat nga ana e protestuesve, ka sërish një incident. Siç e shikon, pikërisht, sapo janë rindezur gomat, janë zhvendosur fillimisht gomat larg efektiveve të policisë të cilët janë të pajisur me pjesë. Kemi edhe një rast dhune, siç e shikoni, është hedhur një kosh mbeturinash te kokat efektiveve të policisë, ndërsa një person ka dalë para zorrave të ujit, siç e shikoni nga këtë pamje, në mënyrë që të pengojë edhe fikjen e zjarrit nga forcat zjarrfikse dhe në këtë moment e kemi edhe hedhje në fakt të gazit të lotësjellës në drejtim të protestuesve pasi ata po shkaktojnë edhe akte dhune dhe po tentojnë pengimin e policisë por edhe të zjarrfikseve që të fik zjarrin tek gomat që tashmë si duket nga presioni i ujit është bërë e mundur edhe shuarja flakëve. Megjithatë ka tensione, por
edhe pra hedhje të gazit lotësielës nga anë e policisë, pasi protestuesit kanë thyrë kordonin e sigurisë duke hequr edhe parmakët mbrojtës dhe kanë tentuar që të çajnë kordonin e policisë dhe në këtë mënyrë është hedhur një sasi edhe gazi lotësielës nga anë e policisë së shtetit. Shohim që është edhe deputeti Bledion Albati, i cili ka mbetur i kagosur nga kjo betejë me zjarfikësit apo dhe me forcat e policisë. Sërish akte dhuna, apo jo Erbin? Në fakt u bë shpërndarja e në fakt ai është ka qenë ndërhyrja e forcave të ndërhyrje së shpejtë me gaz lotësielës duke hedhur pranë një sasi gazi lotësielës që si duket pas afrimit tek perimetri sigurisë nga ana e protestuesve, pikërisht ky gaz lotësielës ka bërë që të ketë edhe efektin e shpërndarjes së turmës së protestuesve për shkak të efektit të këtij zjarri. Tashmë protestuesit janë zhvendosur pak më tutje në rresht, kanë qenë edhe disa eksponentë të Partisë Demokratike që fillimisht janë afruar për të shtyrë efektive të policisë, por këta të fundit janë kundërpërgjigjur me anë të gazit lotësielës apo siç një ndryshe spray piper apo siç shërben pra për shpërndarjen e turmave dhe të sjell edhe djegën apo lotuesve të syve. E qartë Ervin, falenderoj për raportimin e drejtë për drejtë, shkojmë një shkëputje të shkurtër, rikthehemi sërish me edicionin e mesditës. Shohim të tjera zhvillimet të ditës, një shtetasi Shqipërisë për herë të parë do të jetë eurodeputet. Fredi Beleri, kandiduar nga Demokracia e Re, do të jetë një nga 7 deputetët europian të kryeministrit Kyriakos Mitsotakis. Beleri pritet që të marrë mandatin në shtator, çka përkon edhe me lirimin e tij nga burgu, pasi u dënua për korrupsion dhe blerje votash në zgjedhjet e Himarës. Por ndërkohë Piro Dhima mbeti jashtë listës fituese i padëshiruar nga shumica e votuesve të Demokracisë së Re. Fredi Beleri, kryetari zgjedhur i Bashkisë së Himarës, është në listën fituese të Partisë Demokracia e Re e kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis për të qenë deputet në Parlamentin Evropian. Me të gjitha votat e numëruara, Fredi Beleri renditet i katërti si kandidati më i votuar. Partia Demokracia e Re e kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis arriti të siguronte në këto zgjedhje 7 vende në Parlamentin Evropian, duke marrë mbi 28% të votave, pasuar nga Siriza me 14.92% të votave e cila u rendit në vend të dytë, e më pas PASOK me 12.79% të votave e cila u rendit në vend të tretë. Kandidati tjetër shqiptar në partinë e Mitsotakis, Piro Dhima, shtangisti nga Himara, i cili u arratis nga Shqipëria dhe është vetë deklaruar grek, nuk arriti dot që të merrte votat e mjaftueshme për të siguruar një mandat si eurodeputet. Nga ana tjetër, Fredi Beleri, i cili fitoi postin e eurodeputetit, nuk duket se do të shkojë shpejt drejt selisë së Parlamentit Evropian në Strasburg apo Bruksel, për shkak se më parë duhet të shlyej dënimin e dhënë nga gjykata e shkallës së parë, dënim ky me 2 vite burg mbi akuzat për korrupsion zgjedhor. Çështja e Fredi Belerit solli për disa muaj përplasje mes Athinës dhe Tiranës zyrtare. Greqia tentoi të kërcënonte Shqipërinë me integrimin evropian duke i kërkuar lirimin e Fredi Belerit, por vetë Bashkimi Evropian u shpreh se kjo mbetet një çështje drejtësisë. Ekonomia shqiptare ka përfituar rekord të ardhurash nga turizmi që në muajt e parë të këtij viti. Statistikat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në 3 muajt e parë shërbimet e udhëtimit kanë sjell 788 milion euro në vend, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, turistët kanë sjell në Shqipëri 164 milion euro më shumë. Viti 2024 konfirmohet se do të jetë edhe më optimist përsa i përket turizmit në vend. Banka e Shqipërisë ka publikuar të dhënat për të ardhurat që ka përfituar ekonomia jon nga turistët në muajt e parë, të cilat rezultojnë se janë 164 milion euro më tepër, krahasuar me një vit më parë. Kjo është një shifër shumë optimiste, duke marrë parasysh se bëhet fjalë për periudhën janar-mars, kur nuk ka shumë udhëtime. Të dhënat e fundit të Bankës së Shqipërisë tregojnë se prurjet e turistëve vetëm në 3 mujorin e parë të këtij viti arritën në 788 milion euro nga 624 milion euro që ishin në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërkohë, shqiptarët që kanë udhëtuar jashtë vendit përgjatë së njëjtës periudhë kanë shpenzuar 521 milion euro. Pra, nëse bëjmë një krahasim të diferencës së asaj që është shpenzuar jashtë nga shqiptarët dhe asaj që kanë sjell turistët në vend, rezulton një suficit prej 267 milion eurosh në ekonominë tonë,
kundrejt nivelit 189 milion euro në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Të ardhurat dhe shpenzimet nga shërbimet e udhëtimit u rritën respektivisht me rreth 26% dhe 20% në terma vjetor. Shqipëria ka pritur 38% më shumë turist në 5 muajt e parë të këtij viti. Në bazë të statistikave zyrtare, vetëm në maj kanë ardhur rreth 974.000 turistë të huaj, duke e çuar në më shumë se 3.3 milion shifrën totale të flukseve turistike hyrëse në 5 muajt e parë të vitit në vendin tonë. Ndërkohë, në të njëjtën periudhë të një viti më parë, vendi ynë priti vetëm 2.4 milion turistë të huaj. Ka qenë gjithçka e përgatitur për edicionin e mesditës, të tjera zhvillime mund t'i ndiqni duke klikuar në webfaqen abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencë 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë ndajmë këtu.